Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Si të bëni vet vaj rozmarine në kushtë e shtëpije, ideale për flokët dhe celulitin. Nuk është aqe vështirë sa i keni menduar, sidomos në pregatitje në këti vajë. Vaj rozmarinës është një ndër vajrat me përdorime të gjërë në kozmetikën botrore, sidomos në ditët e sotme. Gjithashtu me ndikimin që ka në sistemin imunitar dhe mendor, a i ofron benefitet të mëdhaja. Për të realizuar këtë përbërje, keni nevojë si fillim për këta përbërës. Një tufë rozmarine, një filxan vaj të pastër, u liri, susami ose bajame. Pas i siguroni të gjithë përbërësit dhe nevojshëm, filloni me pregatitjen e saj. Filimisht këpusni gjithën nga kërcen dhe i grini hold me thikë. Në vazhdim një rënjë të nxërë e të vogë le mbushni me ujë uj, jo plot dhe e vendosni në zjarë në temperaturë me satare. Pasta e vendosni mbi të një tasë shprej qelqi në mënyrë të tjilë që të mos shprej ujë. Ma dje shtoni vajin e bazës bashkë me gjethet e grira të rozmarinës. Sa po të shikoni që vajtë ngruhet, vioni me përzirin e përbërsvet ose lini të zgjeje për atë qast, për kundra si hiqeni nga zjari e kuloni dhe e lini të ftuhet. Pasi i keni siguruar vajnë me një cilësi të lartë, filloni me aplikimin e ti. Aplikoni në rënjën e flokve tuaj për disa orë ose gjatë gjithnatës, pas ta e launi si gjithmonë. Gjithashtu në rastet se keni probleme me celulitin e për apni në pjesën problematike dhe bëni masaje me lëvizje nga poshtë lartë, dhe i të përthithet plotësisht nga lëkura. Në vetit e vaj të rozmarinës si pas të baj helt janë vërtet të rëndësishme. A i lufton humbjën e flokve pas i rritë qarkullimin e gjaku në lëkurën e kokës. Fort zonës gjatë dhe hidraton flokun, e rëson gjyrën e flokut kryesisht thinjat në fazën e partë. Ka dhe prima antiseptike dhe antibakteriale, ndihmon e eliminimin e celulitit. Vaj Rozmarinës nuk është i përshtatshëm për gratë të zana pasi mund të shkaktojë komplikacione tek këto. Vaj Rozmarinës për shekuish është i njohur si një barishtë efektive dhe shëruese për vlerat e tij. Përdoret edhe në gatim. Trashëgimia e saj mund të gjurmohet në rajonet e Mesdheut, ku është të përdorur si një ilaç për një kohë të gjatë. I disponueshëm kryeshtisht në formën e vajit esencial ai mund të përdoret për qëllime të ndryshme dhe jo vetëm si një përbërës gatimi ose barishte, është i një orë gjithashtu për përmjësimin e lëkurës shëndetit të flokve. Në faktë, rozmarina ku futet në vaj për rritin e flokut është një gjë që ka nashkaluar e shumë njerëzve për një kohë të gjatë. Pra, a është vaj rozmarines për flokën një ndihme edhe për problemet të vajat. Le të zbulojmë për mes kësaj video dhe t'ju tregojmë gjithë shka që me këtë vaj magjik mund t'a përshini edhe në regjimin t'uaj të flokve. Si të përdor një vaj në rozmarinës për flokët? Nëse keni vendosur të përdor vaj rozmarinë për rritjen e flokut, ka disa fjale që duhet të tregoni kujdes për para se të filloni t'a përdor atë. Mba një parasysh këto pika. Mos aplikoni shumë vaj në skalpin t'uaj pasi mund t'i rritoj lëkurën mos e aplikoni direkt ose pa e udhuar më par me vaj mbartës. Nëse ju bie në sy, e shplani me njerë pasi mund të kryoj problemet të rënda. Nëse acarimi vazhdo në konsultoni me një mjek. Nëse jeni grua shtadzan ose gjithën se konsultoni me mjeku në tuaj për para se ta aplikoni vaj. Nëse në përgjësi e një allergjik ndaj diçkaje ose ndaj medikamenteve të cektuara, bëni një fillimisht një pas test. Gjithashtu është e mirë që së pari të pyesni mjekun tuaj. Por si të përdorni vajin e rozmarinës për të ndihmuar flokun tuaj? E përdorni si kondicioner. Vaj i rozmarinës është një kondicioner i mirë për flokut, siç e kemi përmendur. Mund të shtohet në kondicionerin tuaj të flokëve për forcë dhe ushqim në shtesë. Mund të shtohet edhe në losione ose kremra për ta bërë lëkurën më të shëndetshme dhe më të butë. Përdoreni si vaj për flokët. Si qdo vaj tjetër esencial, vaj rozmarines për rritin e flokut gjithashtu duhet të përzjet me vaj bartës dhe më pas të aplikohet. Ju mund të përdori ndo një nga vajrat e zakon shumë bartës si vaj kokosi ose dhe vaj jojoba. Përdore një si shampo. Mund të përzjeni redh 5 pika vaj rozmarine në një pjesë të shampos. Më tej mund të përdori edhe vaj rozmarine si bazë për kryimin e shamposuaj dhe të bëni në shtëpinë përfitimet e përdorimit të vajrë të rozmarinës për flokun janë vërtet të mëdhaja. Vajrë i rozmarinës është një orë kryesisht për nëzitjen e rritjes të flokut dhe eliminimin e do bësist. Në mjedisin e sotëm të ndotur dhe stilin e jetesis me rritë dhe shmejta, qështje si dëmtimi i radikaleve të lira dhe thatësia për shkak të ekspozimi në djelë dhe zgjedi e këqia të stilet i jetesis janë ato që duhet të trajtohen. Ja një me imprekt nga përfitimet e vaj të rozmarinës si pas estetistve. Nëzit e rritje në flokut Kur përdore në kombinime vajra dhe tjerë në bajtës për masajshimin e flokve, vaj rozmarinës përmirson qërkudhimin e gjaku dhe nëzit e rritje në flokut. A ju është në kurën e kokës. A e dini se vaj rozmarinës ka një vlerë të lartë ushqyese. Dihet se ushqen folikula dhe floku duke edhe në atyre një shkëllqim të shkëllqyver, sidomos edhe në rritjen e tyre. Ka veti kundur mykut. Inflamacioni mund të ndikoj negativisht në flokon tuaj pasi allergenë dhe ndotësit mund të grumbulloj në lëkurën e kokës dhe të pengoj në rritjen e tyre. Ndër të tjera, përdorimi vajtë rozmarines për flokët është i shkëllqyver sepse ka natyre të anti dhe jo vetëm që qetson inflamacionin për gjithashtu uje forcë fetusit dhe flokve. Zhduk maja të qara Përdorimi vajtë rozmarines në flokës veçanërisht i dobishëm nëse keni maja të qara. Kjo është e njërë për riparimin e floku tuaj për t'i bërë ato më të fort, duke e qërqafe maja të ndara jo të shëndechme me kalimin e kohës. Gjithashtu, vaj e rozmarinës konsiderohet si njën ka kondicioneret më të mirë natural për flokun të uaj. Ishtoni një shkërqim natural floku të dendur duke bërë atë më të menagjueshëm dhe gjithashtu vaj e rozmarinës përmban element të ndryshëm vital që ndihmojnë në rigenerimin e floku të uaj. Vaj e rozmarinës është ndërvajrat me përdorimet të gjërë në kozmetikën botërore në ditet e sotme. Gjithashtu, a i njëhet për ndikimi që ka në sistemin imunitar dhe atë mendor. Por, pse gratë mbi 20 vjeqë duhet përdori të përdorin atë? Elf ka këthyër përgjigjet e dura për përdorimin e këti vaj. Ndihmo në rritin e flokut. Dieta e varfër rushimore përdorimi vazhdueshme i tharses, piastrës, ose dhe mashës së flokve, lueri e vazhdueshme, por edhe proceset delikate si dekolorimi, ekspozimi në djelë për një kohë të gjatë dhe të tjera, janë disa nga shkaqe që qojnë në dobësimin e folikulave dhe këputjen e tyre. Êshtë normale që në momentet të caktuar atje të son të filloj dhe të bjerë floku, por nëse kjo gjëndja vazhdo për një kohë të gjatë, a të rezikojnë nga alopecia është më mirë që të përdorni me njerë vaj rëzmarine. Mjaftoj në vetëm disa pika në ditë për të masajuar skalpin pas dushit, por edhe thë ndryshe që floku juaj të duket me ishkëllqyveshë. Vaj rozmarinës përmirëson kujtesën Vaj rozmarinës është i pasur me përbërës antioksidues dhe anti-flamator që kanë ndikimet të shkërqyra në përmirëstimin e funksioneve njohëse të sistemin nervor. Pas moshës, 50 vjeqare, vjetre një rënjë osele të quaj më zbehje aftësis memorizuese, prandaj u shqeni kujtesën tuaj me vaj rozmarinët. Një studimi publikuar nga gazeta nërkomtare e nutrientëve, ku morën pjesë 124 persona, uvure, kur ishin të eksporzuar ndaj rozmarines dhe vajtë magjik të rozmarines, ata ishin më të predispozuar që të stimulonin kujtesën në thadxat. Gjithashtu, vajtë rozmarines është ndër aleatët e bekuar të shëndetit oral. A i ka veti dizivektu se lufton kavitetin oral gingival dhe eliminon gjithashtu erën e keqet e gojesh. Mund të jetë një dy pika mbi kolinos dhe të bëni kështu një larje të dhëmbëve tuaja si normalisht për të marrë benefitet e këtij vaji. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësoj, të mos vendosni në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit ta dy këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtetur.